Muzeu i Krimeve të Diktaturës të shëndruar në një atraksion të veçantë për turistët që vizitojnë qytetin e Shkodrës. Vetëm në një vit e gjysëm nga hapja e tij, rreth 3000 turistë janë njohur me realitetin e vendit të dëshmisë së viteve të komunizmit. Doroj si ka qenë mjaftin alt për sa i përket vizitave, si nga turistë huaj ashtu edhe nga turistë vendas. Neve sa po kena myll edhe shifrat e vitit të kaluar, vitit 2015, duhet të thonë që numri i turistëve ka qenë 3000 turistë gjatë gjithë vitit, ku pjesa më e madhe është përqendruar normalisht gjatë muajve të verë, sezonit veror, që ka pas 2000 turistë. Turistë kanë qenë kryesisht të huaj, duhet thënë, që më shumë kanë ardhur nga shteti fqinë Italia, po ashtu shpërdorja aty ne ka qenë pastaj larmishme nëpër Europë, si thonë gjeografia e shpërdorjes tyre, ka pas shumë turistë që kanë ardhur si nga vendet e Europës qendrore, që mund të jetë Gjermania, Austria apo Zvicër, po ashtu edhe turistë që kanë ardhur nga Europa lindore, duke filluar që nga Polonia, duke përfunduar me vendet tona fqinje si qënë Malizia apo ish Republika Federale e Macedonisë. Specialisti Mirdita thot se interesi ka ardhur gjithnjë në rritje, ndërsa synimi kryesor për vitin 2016 është përfshirje këtij institucioni në guidat e huaja turistike dhe gjithashtu pasurimi me objekte personale të cilat janë një dëshmirë reale asaj periudhe të dhimbshme për vendin tonë. Për vitin 2016 synimi kryesor është promovimi i vendit dëshmisë dhe kujtesë. Kanë filluar disa kontakte me disa guida të huaja. Nga disa për ty në kena marrë dhe përgjigje pozitive normalisht. Disa tjera jemi janë koma, akoma në pritje të tynet. Normalisht promovimi do të zhvillohet edhe me guidat dhe agjencit vendase që operojnë në tregun tonë. Një tjetër objektiv rëndësishëm është edhe pasurimi normalisht i ambienteve të vendit, pse jo ndoshta me ndonjë ekspozitë të re për sa i përket materialit historik, po ashtu edhe normalisht me objekte të ndryshme. Ky muze synon të sjellë dëshminë nga historia e përsekutimit komunistë gjatë viteve të diktaturës. Muzeu është ngritur në ish ndërtesën e njërit prej 13 burgjeve që u hapën në qytetin e Shkodrës në vitin 1945, duke u burgosën dhe vuajtën dënimet e disa qindra rezistentë të regjimit komunistë.